Përshëndetje zoti Cakolli. Përshëndetje, vetëm për korrigjim jemi Institutit Demokratik i Kosovës dhe jo Instituti i Kosovës për drejtësi, më qenë se është një organizatë tjetër. Patjetër që po faleminderit për korrigjimin, por siç morëm vesh sot nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë, asnjë parti politike nuk duhet të shpenzojë, domethënë duhet të shpenzojë më pak se 1 milion euro për fushatën para zgjedhjeve. A është e mjaftueshme një shifër e tillë? Në fakt, vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për caktimin e tavanit të sipërm të shpenzimeve që mund bëjnë subjektet politike për zgjedhjet e 14 shkurtit bazohet në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme dhe rregullore tjera të KQZ-s, cilat kanë marrë këtë model nga disa vende të tjera që kanë sistem të ngjashëm me ne, pra sistem parlamentar me model proporcional të ndarjes së ulseve. Dhe kjo bazohet në numrin e zgjedhësve, përkatësisht numrit të votuesve në listën që ka marrë KQZ-ja. Aktualisht lista përbëhet nga diku rreth 1.8 milion qytetarë me të drejtë vote, dhe bazuar në këtë numër të votuesve është përcaktuar pra edhe shuma që do të jetë 934.000 euro për afërsisht që mund të shpenzojnë partitë politike. Megjithatë, siç e përmendët edhe ju, është më së evidente që subjektet politike në fakt e të i kalojnë këtë tavan dhe tavan e tjera të përcaktuara zakonisht nga KQZ-ja në pëtuaj se se cilin proces zgjedhor. Vetëm për zgjedhjet e vitit 2019 të mbajtura në Kosovë, ne si demokraci në veprim pra një rjetë e organizatave cilat vëzhgojnë zgjedhjet, kemi evidentuar që vetëm 5 apo 6 partit kryesore kanë shpenzuar pëtuaj se 4 milion euro gjatë fushatës 10 ditore që është mbajtur në Kosovë. Dhe nga jo qëfar kemi monitorua ne, vetëm për aktivitetet publike, pra për ato shpenzime cilat janë, kanë mundur letemi të evidentojnë nga vëzhgosit tonë, delse një prej subjekteve politike në këtë ras Lidhja Demokratike e Kosovës, që ka pasur edhe pozitën e kryeministrit në qeverisën e kaluar, ka shpenzuar pëtuaj se 300.000 euro më shumë se sa tavani përcaktuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dhe parti tjera në përgjithësi, pëtuaj se në gjitha rastet e kalojnë këtë tavan, mirë po për shkak të pamundësisë për auditimin e mirëfill të raporteve vjetore financiare, si dhe dosjes e informimit publik që publikohet nga ana e KQZ-s, shumica e partive në bazë të deklarimeve të tyre qëndrojnë brenda tavanit të përcaktuar nga KQZ-ja. Ndërsa kur ne kemi marrë letemi çmimet mesatare të produkteve, shërbimeve të tjera që ato kanë shfrytzuar në periudhë të fushatës zgjedhore, del që shumica e partive shpenzojnë miliona euro për fushatat zgjedhore, por që të njëjtat nuk raportohen në mënyrë të duhur nga ato te Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Le të mbetemi te këto financime dhe donacione të fshehta, le të themi, duke qenë se nuk deklarohen hapta, ja pritet të ndodhë diçka e tillë edhe në këto zgjedhje, duke qenë se periudha deri tek data e zgjedhjeve është e shkurtër, duke marrë parasysh edhe Covidin. Edhe në këtë periudhë apo në këtë proces zgjedhor, Kosova do të futet me kornisë të njëjtë ligjore, sidomos sa i përket financimit të subjekteve politike. Përkundër insistimit dhe kërkesave të vazhdueshme të shoqërisë civile e në veçantë të KDI-s për plotësim ndryshimin e ligjit për financimin e subjekteve politike, ende subjektet politike nuk kanë arritur gjejnë konsensusin e nevojshëm për ta kaluar verzionin e projektligjit për cilin janë dhënë edhe opinione pozitive nga Komisioni i Venecias. Pra ndaj unë besoj që edhe kësa herë subjektet politike në munges të një kornizë ligjore adekuate cila trajton shkeljet eventuale në periudhat të rregullta kohore, subjektet politike do të mund të tejkalojnë kufirin e përcaktuar nga KQZ-ja, sidoqoftë për shkak të kalimit letimit të fushatës më shumë në rrjetet sociale, për shkak të kufizimeve që ndërlidhen me situatën me pandeminë. Unë besoj që shuma e cila do të shpenzohet nga subjektet politike edhe mund të jetë më e vogël se sa në zgjedhjet e kaluara, por në mungesë të informacioneve të sakta se sa shpenzojnë subjektet politike për reklamime në rrjetet sociale, sidomos në Facebook, që në bazë të trendeve është një prej formave kryesore të bërit fushat në Kosovë përgjatë zgjedhjeve të fundit, atëherë sërish publiku nuk do të ketë informacione të bollshme dhe të duhura për atë se sa dhe si kanë shpenzuar subjektet politike para cilat në fakt janë para të taksa paguazve, me qenë se rrëth 5 milion euro gjdo vit ndohen për subjektet politike cilat janë të përfacuara në kuvendin e Kosovës. Në qartë.
Sa prezente ka qenë edhe parat e PISA, nëse mund t'i quajmë kështu në zgjedhjet e kaluara në Kosovë, apo edhe e personave me influencë. E kujtojmë këtu se organizmat që po monitorojnë zgjedhjet kanë ngritur alarmin edhe për prezencën e personave të inkriminuar edhe në listat e kandidatëve. Në fakt, organizata jo nuk ka hulumtime të lloj të tillë për prejardhjen e parave të subjekteve politike në fushat. Sidoqoftë në bazë të një hulumtimi që ne kemi bërë për kuletat e partive politike të nënkushtimisht për vitin 2019, kur ato vetëse është dashur që të raportojnë për periudhën, sidomos atë të zgjedhjeve, del që partit politike në Kosovë qëndrojnë mirë sa i përket financave të tyre, dhe gjithsej partit politike kanë gati 10 milion euro përfshirë, pra vetëm partit parlamentare, cilat kanë qoftë në formë të kapitalit, të paluajtshëm apo edhe të pasurive tjera. Ndërsa, sa i përket shpenzimeve, shumica e shpenzimeve të deklaruara nga subjektet politike janë shpenzime që kanë të bëjnë me fushatën. Ndërsa, sa i përket pastërtisë së listave të subjekteve politike, është e vërtet që një numër i konsiderueshëm i kandidatëve që ndodhen në listat e subjekteve politike qoftë janë të dënuar për vepra të ndryshme penale me vendim të formës së prerë, apo kanë akt akuza, apo procese gjyqësore që janë në vijë më sipër. Ligji për zgjedhjet e përgjithshme, përkatësisht neni 29, përcakton qartë se se cilat janë kualifikimet që duhet kenë kandidatët që dëshirojnë apo synojnë postin e deputetit. Ndër tjera, precizohet që nuk mund të kandidoj dikush për pozitën e deputetit, cili në një periudhë prej 3 viteve të fundit është dënuar me vendim të formës së prerë nga ana e gjykatave në Kosovë për një vepër penale e cila është e dënueshme për më shumë se një vit. Dhe në këtë drejtim, ekzistojnë disa kandidat të subjekteve të ndryshme politike, cilët me gjas nuk do të arrinë të kualifikohen për qenë deputet, ndonë se vendimarja për këtë çështje i takon sërish Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në bazë të një opinioni apo në bazë të një liste të evidencës që do të sigurohet nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës. E qartë. Zoti Cakolli, unë falenderoj për këtë intervistë në Euronews Now. Faleminderit shumë për ftesën.